që keni vetëm një lloj kokforcie për çështjen e koalicioneve parazgjedhore që Bejas e dini që nuk do ta merrni. Është fatkeqësi që për mandatin e tretë tashmë, dhe kjo sigurisht nuk lidhet me opozitën, kjo lidhet me majorancën, që diskutimet nuk ndodhen në një komision të reformës zgjedhore, dhe që lihet në limitet të fundit të mandatit. Në mandatin e shkuar kishte presion ndërkombëtar, tashmë nuk ka presion ndërkombëtar. Për këtë po ka një vendim gjykatës kushtetuese që duhet zbatuar. Në mungesë të diskutimeve, ne në shkurt të vitit 2023, në mos gaboj, kemi dorëzuar një kërkesë që ka qenë kërkesa e një grupi shoqatash të diasporës, diaspora për Shqipërinë e Lirë, që lidhej me zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese. Nuk ka qenë diçka finale, disa kolegë të opozitës, unë zoti Bardhi, zonja Çupi, zoti Agron Duka, Emilia Koliqi, e kemi firmosur si propozim ligjor me idenë që nuk ka asgjë tryez, le ta nisim një diskutim. Kjo është një bazë shumë e mirë. Diaspora për Shqipërinë e Lirë çon gjykatë kushtetuese, ato e fituan çështjen atje, dhe meqense nuk pavacionte atëherë ka qenë komisioni i reformës zgjedhore, ne çuam këtë propozim. Grupi dialogut fatkeqësisht nuk ka prodhuar diçka, sepse qartësisht majoranca nuk do të shkojë në drejtimin e votës së diasporës, do nuk kisha asnjë diskutim, por interesi në këtë rast duhet të ishte i opozitës dhe është i opozitës. Në draftin që keni rënë në braskën e majorancës e takon votës së diasporës, duket se treguan predispozitën pozitive për ta realizuar, por ato formalizuan me draftin që çuan javën e kaluar në Mosgaboj, ato formalizuan në fakt mos votimin e diasporës. Ka ndryshime jashtëzakonisht ndaja nga drafti që ne dorëzuam. Formulës propozuar, po edhe të mungesës së vullnetit politik për të marrë përsipër që parlamenti ta zgjidhja. Kanë lënë Komisioni Qendror të Zgjedhjeve zgjidhjen, një zgjidhje që duhet të ishte politike, se prandaj nuk është zgjidhur deri më sot, sepse jam e sigurt që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në asnjë rast nuk do t'i kënaqë dot të dy krahat e politikës, po edhe dakordsin politike që në fakt duhet, rregullat e lojës që në fakt duhet i përcaktoj politika. Për këtë arsye, besoj që është gati propozimi, zoti Bardhi tha që do ta dorëzojnë, i cili ka një parim ndryshe. Si ka parimin kontenti drafti tuaj se takon votës së diasporës dhe ku është diferenca me propozimin që është bërë thoni ju, qoftë edhe fiktivisht nga majoranca, sa për të larë këtë proces kush voton së të legjitimuar. Problemi është kush voton, kush e menaxhon data bazën dhe kush do të ketë versionin tuaj të drejtën. Ashtu siç dhe zoti Blykbashi e tha në parlament herën e shkuar, së pari njerë nuk duhet ketë një taks për votën, një pages për postën për votën, dhe lista e votës, e votuazet të diasporës nuk duhet lidhur me listën e adresave të tyre ligjore, sepse një pjesë e madhe e diasporës sot, që mund t'jetë larguar dhe vitet e fundit, nuk mund t'ketë një adres zyrtare të lidhur me emrin e tyre, mund t'ketë një adres banimi, dhe kjo është diferenca e madhe. Dhe t'jemi koshen diaspora e lëvizur atje vitet e fundit, që mund t'jetë larguar, si shta zoti Krasniqi, si rezultati ke qeverisjes, mungesës shpresës, po edhe dështimit në fakt, asaj që neve nuk e kemi ofruar, mund të jenë pjesë e këtij grupi. Numri i madh dhe me këtë propozim Partia Socialiste është e penalizuar. Është penalizuar, sepse Partia Socialiste e ka të kufizuar në një databazë prej 18.000, që më parë propozonin të ishte Ministrinë e Brendshme, tani kanë propozuar që të jetë në KQZ, mbas propozimit që u bën në grupin e dialogut, dhe besoj që do të ketë edhe një propozim tjetër që lidhet me listat e votuesve për të rregulluar kodin me vendimin e gjykatës kushtetuese. Për listat e hapura? Pikërisht për këtë, për listat e hapura, për të rregulluar mbas vendimit të gjykatës herse, që është obligative në fakt për t'u adresuar. Domethënë janë bërë, me sa kuptoj, dy propozime paralele. Se Tabaku, pritshmëritë reale, i keni që të kemi një produkt se radhë nga reforma? Me që nëse e curia ka qenë krejtësisht e ngadalë dhe e pa justifikueshme. Në çdo rast këtu vullnetin e jep majoranca. Opozita këtu nuk ka hapësirë për të qenë vendimarëse, ka hapësirën për të propozuar, për të dhënë zgjidhjen e vet, por e jep majoranca vullnetin.